Në Kosovë është rikthyer tashmë festivali Sunny Hill, i cili është festivali më i madh në rajon e që patjetër se në kryeqytetin e Kosovës, pranë Prishtinë, po sjell dhjetra mijëra vizitorë. E për këtë ne do të sjellim në vazhdim një material, konkretisht një intervistë, të cilën kolegu Granit Miftari ka realizuar me Arben Kastratin, me cilin ka fol për pritshmëritë e organizatorëve, për numrin e vizitorëve që do të jenë këtë vit, për artistët që pritet të performojnë, për përvojën e natës së parë, si dhe ka intervistuar edhe disa qytetarë në kryeqytet për përshtypjet e tyre për Sunny Hill, nëse ata kanë qenë, kanë gjetë biletë apo pritet të shkojnë në ditët vijuese të këtij festivali. Ishte Radio Televizionit 21, ndodhemi në Gërmi, me që rast pëmbohet Sunny Hill. E për me marë informacionet e sakta për Sunny Hillin, se qëfar pëndodhë, sa njerës ka pas mrame dhe qëka po pritët, këtu pranë me është Alban Kastrati. Alban, a u lodhe? Jo, përshëndetje, sjeni. Alban, fillimisht pyta e lodhë se dhe të faktit disa ardhëm këtu për me realizu intervistën, pa mi numër shumë të matë njerëzve, kështu që të shush përja delmi me nazhju krejt? Jo, natyresht është një ekipi madhë që punëm për festivalin, po natyresht është proces i lotëshëm, vetë se edhe shumë zbavit një gosirë, kështu që ajo pjesë arktuse që e kryam festivalin, mas ne mund pak lodhin edhe gjithmonë e ki entuziasmin njëjt me fillu dhe një herë dhe me po dhe një edicion edhe matë mirë edhe matë madhë, po mirëshëm. Alban, si shkoj nata e mramshme? Me qenë se pash një më shumë të matë njerë, zë interesim shumë i madhë një performantë, Dua Lipës që në alat gjithve goj hapun, sa e i knaq, a shkoj që shë e këni planifiku? Po, gjitha, kam thonë edhe në rrasë të tjera që gjitha prikje tonë në ajen të kalu dhe përka numëri i pjesëmarzve edhe energjia e publikut, performansa, jo vetëm e duos, natyresht edhe gjitha artistve para saj, po performansa kulmore ishte ajo e Dua Lipës. Natyresht, Dua Lipës tash është senzacion botënore dhe i ka mbush salat më të mëdha në botë që janë për ngjarje publike dhe koncerte, kështu që s'ka pasi me qenë ndryshe edhe në Prishtinë. Ok, Alban, parafërsisht sa kanë qenë numri njerëzve mrama? Keni një përqindje ose parafërsisht një numër? Një numër i parafërt bazuar dhe numërin e biletave edhe sponsorve mësaferve që kanë qenë në festival, e te kalonë numërin prej 20.000 njerëzve. Mirë, për nuk e kemi shifrën e sakte, kemi të parafërt, sepse mund t'jenë pak më pak ose pak më shumë, ose shumë më shumë, sepse është nata parë edhe natyresht nuk kemi marrë me numërin njerëzve, kemi pa fizikisht masë shumë të madhët njerëzve, për nuk është që i kemi numër okej. Alban, shumë këngëtar me famë botërore për edhe vendor. Si përshkon organizimi, sa për është e fështirë me umarë me gjithë këta artisa, në qenë së është një numër shumë i madhë dhe se cili me dëshira të vetat? Me dëshira, me kërkesa, me ekipet të mdoja edhe akomodimi i tyre është problematik si se Prishtina në po ofronë shumë mundësi për akomodim. Numër shumë i madhë njerëzë që vijin prej vendeve ndryshme të botës edhe masne edhe publik që e pret me shumë entuziasm, posa që rësht tash mas 2 viteve prikje prej pandemis, shtu që po është edicion shumë i mirë, është diçka që po kryon shumë entuziasm për neve dhe besoj që edhe trinat tjera dhe të vazhdojnë njëjtë. Qka ka diçka dalim prej viteve të kalu me Sunny Hill, ose qa pritet me nxjerë Sunny Hill në vitin ardhëshëm? Ka dalim të madhë, sepse për herave të kalu me, sepse spari është tu një natë, ka qenë format me 3 natë, tash i kemi 4 natë, është bërë krejt cashless, do më thëmë pagesat në Sunny Hill bërën pa para cash, do më thëmë prej pijeve, ushqimit edhe gjërave tjera që mund t'i blesh në festival, gjitha shqitin pa cash, është me sistem cashless, shumë inovativ edhe i letë për të përdor. Masnej ka numër të matë të artistve, ka zhanëre të ndryshme edhe vendë të ndryshme të botës prej nga vinë artist, për shumë J Balvin është nga Amerika, Latine, kemi Mahmud, pëmëri artizin senzacional italian që dhe të performoj sonde dhe kemi shumë anë atjerë edhe vendore dhe të huj që povinë këtë edicion, shtë që ka shumë risi prej
edicioneve të kaluara, ndërsa vitin e ardhshëm presim që ta masovizojmë edhe më tutje festivalin, edhe të krijojmë edhe më shumë vëmendje ndërkombëtare që shumë vende ndryshme të botës, për më thonë krejt vendet këto që i kemi të Evropës edhe vendet tjera, ta kthejmë vëmendje nga Kosova edhe të jenë me neve. Alban, edhe një pyetje të fundit, me qenë se do të mbahet Sanihill edhe në Shqipëri edhe në Prishtinë, a jeni i frikuar numrit, ku do të ketë më pak ose më shumë, apo do të ketë diçka rrisi tjetër në Shqipëri ose në Kosovë, do të ketë ndonjë dallim apo jo? Jo, formatet janë të njëjta, ndërsa numri nuk e dim, sepse në Tiranë ende janë biletat në shitje, ende po vazhdojnë shitja. Edhe aty ka shumë entuziazëm të madh dhe është vend turistik, po më ne me zonë të afër turistike, prej Durrësit andaj. Presim që të kemi numër të mirë të njerëzve, edhe të kemi edicion shumë të mirë të parë, sepse nuk e kemi bërë më herë në Tiranë, kemi bërë vetëm koncerte, po jo festival. Kështu që presim që edhe Tirana të jetë paqe e suksesshme sa Prishtinë. Pas informacioneve që marrëm nga Albania rreth Sanihill, tani do të vazhdojmë të marrim mendimin e qytetarëve për të parë se sa e duan ata Sanihill ose sa e ndjekin. Shkojmë dhe i shohim mendimin e qytetarëve. Sa të pëlqen Sanihill Festival, me qenë se sapo ka filluar? Shumë, hera pas për mua, po shumë po më pëlqen. A ke qenë Sanihill mërëm? Po. Edhe qështu ka do, këtë ka pëlqy? Shumë, po. Dua Lipa kënë te për mirë. Do t'jesh edhe në të tjera, do t'shkosh? Po, sante. Po. A e konë mëram? Po, jam konë. Qështu ka do, këtë ka pëlqy? Po, shumë ka pëlqy. A ke me shku edhe në netë të tjera të Sanihill? Po, edhe sante. Diçka që ka t'ka me prej mëram shqit në kujtim që t'ka pëlqy mas shumë ti? Këtëm ka një pëlqy, amo mas shumë ti Dua Lipa. Po ta shë është i rritin e Sanihill, si duket je fan se Sanihill? Po. A t'ka pëlqy mëram? Po, te përveç në ekstra shumë njerë s'ka pas. E son ta, ke me shku dhe në netë të tjere? Po. Qka t'ka pëlqy mas shumë ti ose qka nuk t'ka pëlqy? Atmosfera normal, te për fort akon, qka nuk më ka pëlqy që shumë lukë ka shku senet. Në fakt, sot do jetë dita ime e parë, po me zi presë që kojë si do jetë organizimi edhe koncerti, sigurisht. Do të të kam nga Shqipëria, më duke? Po, jam nga Tirana. Më për herë të parë në Sanihill, apo ke qenë edhe viteve të kaluar? Është hera parë dhe gjithashtu hera parë në Prishtinë. Qysh po dogët Prishtina dhe qysh po mendon që ka lusonte në Sanihill? Prishtina shumë e bukur, më pëlqen shumë energjia këtu, shoh që ka goxha të rinj dhe goxha lëvizje. Besoj që sot do jetë natë e bukur. Po çan goxha shumë. A e kon mram? Jo mram, si kanë këtë verë s'kam shku. Këtë verë, domethënë jo, po vitin e kaluar si ke kalu? Artista s'u kanë pëlqyer shumë. Domthon për preferencën tëm s'u kanë pëlqyer shumë artistat këtë vit, vitet e kaluara kanë qenë më të mirë. Ndoshta shkën në Tiranë, më ndryshe. Po vallë nuk kam shku donjëherë, po kam dëgjuar shumë se janë të mira para. Domthonë as si vjet nuk do të jesh as në Kosovë as në Shqipëri. As Kosovë as Shqipëri jo. Ek po e di. A ke shku në herë në Sanihill? Jo, s'em kanë ala. Pse? Nuk kam pas kohë. Po po e kam di. A e kona herë? Ja, s'em kanë kohë. Pse kësaj, as kësaj herë shkove? As kësaj s'em kanë, se s'kam pas kohë asëm. Ke dëgju për Sanihill? Po e kam di gjune. A ke qenë prezent apo jo? Jo, s'em qenë në si vjetë, po jam kënë para një 4 vite. Qysh tuk a do ka të herë, edhe pse se konë si vjetë? Mu ka duke shumë mirë dhe kom po Dua Lipa dhe plët artista, po në shkova si vetë s'kom pas ku me shku.